Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov ka kritikuar ashpër veprimet e vendeve anëtare të NATO-s në perëndim të paqësorit, veçanërisht aleancën mes Australisë, Britanisë dhe SHBA-së dhe fuqizimin e lidhjeve të SHBA-së me Japoninë, Korenë e Jugut dhe një numër vendesh të Azisë Juglindore. Lavrov gjithashtu akuzoi ambasadorin amerikan në Moskë se nuk lejoi që gazetarët rusë ta shoqëronin atë në New York, pasi vizat e tyre u miratuan vetëm kur avioni Lavrov ishte nisur. Gjatë takimit të Këshillit të Sigurimit të OKB-së për multilaterizmin efektshëm, që u mbajt nga Rusia dhe u drejtua nga Lavrov, ky i fundit theksoi se multilaterizmi ishte pjesë kyçe e kartës OKB-së, ndërsa akuzoi SHBA-në dhe aleatët se po shkatërronin globalizimin, pavarësisht se promovojnë përfitimet e tij. Ndërsa ambasadori amerikan në OKB Linda Thomas Greenfield tha se veprimet e Rusisë gjatë luftës 14 mujore në Ukrainë tregonin se pushtimi i Ukrainës nuk ishte një incident i izoluar. Kjo nuk i përket vetëm Ukrainës dhe Europës, por të gjithë ne, sepse sot është Ukraina, ndërsa nesër do të jetë një vend tjetër, një kom tjetër i vogël që pushtohet nga fqinja e saj më e madhe, tha Greenfield. Në takim folën përfaqësuesit e rreth 50 vendeve, shumë prej të cilëve theksuan rëndësinë e ruajtjes së multilaterizmit, përfshirë reformimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-së për të reflektuar sfidat e shekullit të 21. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe ambasadori i Shqipërisë në OKB Ferit Hoxha, që theksoi se OKB duhet të bëhej subjekt i reformave në mënyrë që të fuqizohet dhe të bëhet më eficiente. Mbajtja nga Rusia të takimit të Këshillit të Sigurimit për multilaterizmin efektshëm në botë, Hoxha e quajti hipokrizi. We need to show solidarity, not threats. Një antar i përhershëm i Këshillit të Sigurimit ka shpërfillur haptazi dhe në mënyrë sfiduese kartën e OKB-së. Vetë ky vend ka shkelur me vetëdi dhe me dëshirë çdo rregull të vendosur zakonisht në lidhje me marrëdhëniet midis shteteve. Ajo ka injoruar rezolutat e Këshillit të Sigurimit dhe angazhimet e veta ndërkombëtare. E megjithatë, ajo ka zgjedhur të jap botës leksione për multilateralizmin. Hoxha gjithashtu ju referua edhe paralelizmave që Rusia shpeshherë paraqet mes Kosovës dhe Ukrainës, por edhe Gjeorgjisë. It has become a Russian obsession to refer to the Republic of Kosovo. Është bërë fiksim rus të referohet Republikës së Kosovës, një shteti të njohur nga më shumë se gjysma e vendeve të OKB-së, për të justifikuar veprimet e saj të paligjshme në Gjeorgji në vitin 2008 dhe në Ukrainë që nga viti 2014, që siç e dimë të gjithë, vijojnë dhe në të tashmen. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë ka vendosur se pavarësia e Kosovës është në përputhje me të drejtën ndërkombëtare. E njëjta gjykatë i ka kërkuar Rusisë të ndalë luftën e saj. Matej Hoxha i kërkoi Rusisë të jap fund luftës në Ukrainë, të tërheqë trupat që atje si dhe të respektojë suverenitetin dhe integritetin territorial të atij vendi, brenda kufijve të njohura ndërkombëtarisht.